Ka rritur në 35 numri të infektuarve në Kosovë me virusin COVID-19, i njohur si koronavirus. E në anën tjetër, në Ferizaj akoma nuk ka asnjë rast të konfirmuar me këtë virus, përveç një qytetarin nga fshati Biba i Ferizajt e ardhur ditë më parë nga Gjermania. Për të folur më gjerësisht rreth këtij rasti si dhe gjendjen e përgjithshme në komunën e Ferizajt, ne në linjë kemi kryetarin Agim Aliu. Përshëndetje, kryetare. Përshëndetje nderuar, përshëndetje edhe për televizionistë e televizionit TEMA. A mund na thoni si është gjendja tani në komunën e Ferizajt, pasi që gjatë fundjavës së kaluar u konfirmua dhe rasti i parë i të infektuarit me virusin COVID-19, dihet i ardhur nga Gjermania? Po, fatkeqësisht për qytetin dhe për qytetarët e komunës së Ferizajt, deri më tash në komunën tonë nuk kemi pasur asnjë rast me infektuar me COVID-19. Për fatkeqësinë e qytetarëve të komunës së Ferizajt, qytetari që është i regjistruar si infektuar në komunën e Ferizajt, në fakt nuk ka pasur ndonjë komunikim me bashkëqytetarët e tij, qoftë të Ferizajt, qoftë të fshatit Bibaj ku e ka origjinën e tij, dhe kjo është lajmi i mirë. Sidoqë të jetë, kjo nuk do të thotë që Ferizaj do të jetë i mbrojtur në vazhdimsi, sepse nga ajo që ne po shohim, po çdo ditë shohim që është duke u shtuar numri i infektuarve, por e rëndësishme është se janë marrë të gjitha masat dhe po merren të gjitha masat në mënyrë që sa më të mbrojtur të jemi nga efekti, respektivisht nga mundësia e shpërndarjes COVID-19 të qytetarëve të komunës së Ferizajt, dhe padyshim që jam mirënjohës për gjithë qytetarët e komunës së Ferizajt, komunitetin e biznesit dhe gjithë aktorët tjerë të cilët kanë respektuar masat mbrojtëse, respektivisht masat dhe vendimet që kemi marrë edhe si masë respektimit nga vendimet e Qeverisë së Republikës Kosovës, e po ashtu edhe si masa për respektivisht vendimet që kemi marrë ne si komunë, respektivisht si qeverisje lokale. Vetë fakti që e marrë për masa është tregues i qartë se kemi respektuar edhe rekomandimet e organizatës botërore të shëndetësisë, Institutit Kombëtar të Shëndetit Publik dhe në mënyrë të veçantë edhe të gjithë njerëzve profesionistë të shëndetësor, mjekëve, infermierëve dhe gjithë të tjerëve, qoftë nga përvoja, qoftë nga ajo që është si rekomandim, dhe po ashtu do të jetë në kohë rast që të vazhdohet, që të respektohen këto masa dhe udhëzime të OBSH-s dhe të mjekëve tanë, sepse fundit në këtë kohë të cilën ne po e kalojmë, nuk ka asgjë më të rëndësishme se sa mbrojtja e shëndetit të qytetarëve tanë, respektivisht mbrojtja e kategorive të caktuara të cilët janë si kategori të cilët janë më të atakueshme në këtë kohë. Po le të më lejohet në këtë mundësi komunikimi me bashkëqytetarët tanë që të shpreh falënderimin gjithsesi në mënyrë të veçantë për gjithë komunitetin shëndetësor, për mjekët, infermierët, punëtorët tjerë shëndetësor, komunitetin e biznesit, të cilët të gjithë janë të mobilizuar dhe në këtë vijë frontale për të mbrojtur, respektivisht për të respektuar këto masa, respektivisht këto mundësi që të parandalohet sa më shumë efekti i përhapjes së koronavirusit, respektivisht COVID-19. Në fakt, me komunitetin e biznesit, ne kemi marrë disa masa më shtrënguara, por që në fakt kemi qenë të detyruar, sepse siç e thash, duke parë gjendjen në shtetet e rajonit, por edhe në shtetet tjera europiane, kur kjo pandemi tashmë ka marrë një shpërndarje, respektivisht një masivizim të shpërndarjes, ne kemi marrë masa para këtë duke mos pritur madje askënd, sepse qëllimi vetëm i javëve dhe i këtyre ditëve ka qenë se si të mbrojë qytetari i Ferizajt dhe qytetari i Republikës së Kosovës nga infektimi me COVID-19. Kryetar, kthehemi edhe një herë te rasti i konfirmuar nga fshati Bibaj i Ferizajt. Në rrjetet sociale qarkullonin edhe informata se fshati Bibaj është izoluar për shkak se qytetari tashmë i konfirmuar se është infektuar me këtë virus vjen nga ky fshat, edhe pse dihet tani që ai ka udhëtuar nga shteti gjerman drejt Kosovës. Me të ju shfaqur simptomat, ai është izoluar nga ekipet shëndetësore, para se të takojë me familjarët e tij, gjë që heq edhe dyshimet të përhapjes së virusit prej tij. Tani, çfarë ka në të vërtetë këtu, kryetar? Është apo nuk është izoluar fshati Bibaj?
Ka qenë një këtë kuptim i cili faktikisht është shpërndar dhe ka krijuar një dozë të panikut të qytetarëve, në radhë parë të qytetarëve e fshatit të Bibajt, por sigurisht se me kohë në konfirmimet zyrtare që kemi pasur dhe në deklaratat zyrtare që ne kemi pasur, pastaj kemi sqaruar gjithçka se përket rastit të parë të paraqitjes në komunën e Ferizajt, madje kemi komunikuar edhe me familjar të infektuarit, edhe me këtë rast në radhë të parë unë ju uroj shëndet jetë mirë Hysjenit dhe shpreh dëshirën që ai sa më parë të kthehet në familjen e tij ku edhe kishte bërë rutimin, por ja që ju ka shfaqur simptomat dhe është identifikuar respektivisht ka dalë pozitiv në COVID-19, por që mund të konfirmojmë është se gjithçka ishte pranë keq kuptim dhe fshati Bibaj nuk është i izoluar, nuk është në karantinë, sepse nuk kanë ekzistuar arsye që të jetë në karantinë dhe të jetë i izoluar, sepse bashkëqytetari i Jetë Mirë Hysjeni nuk ka pasur as të më të voglën mundësi në këtë kohë që të komunikonte as me familjen e lere me bashkëqytetarët e Bibajt apo me bashkëqytetarët e komunës së Ferizajt, prandaj llogaritet si një rast i izoluar dhe rast i cili nuk mund të llogaritet edhe në gjeografinë e Ferizajt si infektuar i komunës së Ferizajt, sepse ai siç e po të thuat edhe ju ka ardhur nga fluturimi me aeroplan nga Düsseldorf dhe pastaj është vendosur në karantinë dhe së fundi edhe nga rezultatet e analizave në IKSHP është tashmë në trajtim në klinikën infektive në Prishtinë. Në një postim tuaj në kryetar në Facebook keni quajtur pacienti 0 infektuar me virusin COVID-19. A mund na thoni më gjerësisht apo a mund na sqaroni çfarë do të thotë pacienti 0? Po në fakt është një përdorim që është duke u bërë për këtë lloj virusi dhe në kodat të kësaj edhe e kam përdorur si aspekt nominal të përdorimit të këtij COVID-i apo këtij virusi COVID-19. Ju përmendet edhe masat që po ndërmerr komuna e Ferizajt, përveç atyre të cilat i ka vendosur qeveria e Kosovës, ju tashmë keni ndërmarrë edhe disa masa për dezinfektimin e hapësirave publike, si dhe të banesave. Po në kodat të masave shtesë, ka së vendimeve të tjera të qeverisë së Republikës së Kosovës, së fundmi përveç dezinfektimit të ambienteve publike, të institucioneve publike, në radhë të parë të institucioneve shëndetësore, por edhe institucioneve të tjera publike, ne nga sot kemi filluar edhe një aksion të ri për dezinfektimin e ndërtesave kolektive, kryesisht të atyre që janë më të vjetra dhe kjo ka ardhur si rezultat të një bashkëpunimi me bizneset të komunës së Ferizajt, për shkak dhe dua të falenderoj sepse vazhdueshëm edhe dezinfektimet e institucioneve publike, por edhe këtyre si ndërtesa kolektive kanë ardhur si rezultat i këtij kooperimi, respektivisht si rezultat i këtij bashkëpunimi me bizneset ferizajase dhe sigurisht se ky dezinfektim do të vazhdojë, sepse ju dini që përveç institucioneve publike dhe ndërtesave kolektive, ne kemi bërë një dezinfektim edhe të rrugëve dhe të shesheve të komunës së Ferizajt, dhe kjo është masë që është duke u bërë në vimësi dhe do të vazhdojë edhe ditëve të ardhme, duke pasur parasysh gjithmonë efektet parandaluese që janë bërë dhe që po bëhen në kuptim të një mbrojtje sa më të madhe ndaj efektit koronavirusit. Derisa jemi tek masat, kryetar, qeveria respektivisht ka vendosur masa për ndalimin e frekuentimit të parqeve të qyteteve në vend, po ashtu edhe reduktimin e lëvizjeve përveç atyre emergjente. Sa po respektohen këto masa nga ana e qytetarëve ferizajas? Po në fakt ne vendimin për ndalimin e frekuencës së qytetarëve në parqet e komunës së Ferizajt dhe në ambientet malore kemi marrë qysh me herët, pikërisht duke pasur parasysh atë që tha më herët se gjendja që ishte në shtetet e rajonit dhe në shtetet ku kishim një përfshirje më të gjerë të infektuarve me koronavirus, u detyruam në fakt duke parë që krahas ndalimit të procesit mësimor dhe të ndalimit të ushtrimit të veprimtarive të caktuar biznesore, qytetarët e komunës së Ferizajt të shfrytzuan më shumë si një mundësi të daljes në piknik dhe duke pasur parasysh qëllimi i këtij vendimi për ndalim të procesit mësimor apo të veprimtarive të caktuar biznesore nuk ishte që ata të dalin dhe të shëtisin të lije dhe të bashkoheshin në turma ku do të mund të shfaqnin një mundësi potenciale të përhapjes së koronavirusit. Ne u detyruam që si komunë e Ferizajt të marrim një vendim të tillë. Do të falenderoj edhe
policinë rajonale të komunës së Ferizajt, e cila ka qenë jashtëzakonisht bashkëpunuese në këtë fazë për të implementuar këto masa dhe këto vendime me një qëllim të vetëm pra ruajtjen e shëndetit të qytetarëve. E dim që është një masë shtrënguese për qytetarët dhe është vështirë ndonjëherë të pranuar si e tillë për faktin se vërtet janë masa të izolimit, por si masë e vetme mbrojtëse nga gjitha apelimet që kanë bërë institucionet përgjegjëse të caktuara nga përvoja dhe nga vendet e tjera është menduar që vetëm izolimi, respektivisht qëndrimi në shtëpi është një ndër masat më të sigurta, prandaj edhe ne kemi marrë këto masa gjithmonë për të mbrojtur shëndetin e qytetarëve të komunës sonë. Kryetar, qytetarët gjatë këtyre ditëve po ballafaqohen edhe me një shqetësim tjetër që është mungesa e miellit nëpër markete. Kjo sigurisht më esenciale sa u përket gjërave ushqimore për qytetarët. Pritet të kalohet edhe kjo situatë? Unë sot kam pasur disa takime të rëndësishme se përket pikërisht çështjes furnizimit të qytetarëve me gjëra ushqimore dhe unë mund t'ju konfirmoj se kanë qenë takime shumë të frutshme, kanë qenë takime ku kam pasur me grupe caktuar të bizneseve që do të vazhdojnë edhe ditëve në vijim ku ata kanë shprehur gatishmërinë që të mbështesin shumë familje, qindra familje madje të komunës dhe të Ferizajt me pako ushqimore dhe pako higjienike, dhe që nga dita e nesërme dhe do të filloj ky aksion i shpërndarjes së qindra pakave ushqimore dhe higjienike për qytetarët me asistencë sociale dhe qytetarët të cilët kanë nevojë për një mbështetje të tillë sociale. Gjithashtu kam pasur një takim me marketet, respektivisht me megamarketet e komunës së Ferizajt, të cilët më treguan për gjendjen në të cilën gjenden si megamarketet dhe marketet komunës së Ferizajt edhe me furnizime, dhe ata më siguruan mua se do të ketë furnizim të mjaftueshëm me gjërat ushqimore dhe po ashtu ishte një takim që shërbeu edhe për shtuar masat e sigurisë në mënyrë të veçantë edhe distancën sociale, por edhe masa tjera të aspektit higienik. Po ashtu ajo që është më e rëndësishme është ata janë zotuar po ashtu megamarketet, pronarët e megamarketeve dhe marketeve që gjatë ditëve në vijim ne do të prezantojmë edhe para publikut se do të vazhdoj aksioni ky që nisëm me një grup të bizneseve për mbështetjen edhe të qindra familjeve të tjera skamdore dhe me asistencë, respektivisht me mbështetje sociale që ju duhet që të mos e ndjejnë pra mungesën e artikujve elementar, aq më tepër kur ne vazhdueshëm jemi duke kërkuar nga ata siç e bëra edhe paraprakisht që të qëndrojnë në shtëpi dhe qëndrimi në shtëpi sigurisht se kërkon që edhe të ketë furnizime të mjaftueshme me këtë artikuj. Prandaj ne në bashkëpunim me komunitetin e biznesit, me pronarët e megamarketeve, pra kemi marrë këto masa dhe unë po besoj që do t'ju dalim në ndihmë në mbështetje këtyre qindra familjeve të komunës së Ferizajt në mënyrë që sa më pak të ndjejnë këtë izolim dhe këtë qëndrim në shtëpi. Gjithashtu kam pasur një takim me shumicën e fakt të konsiderueshme të bukpjekësve dhe të furtarëve të komunës së Ferizajt dhe po ashtu gjatë këtij takimi kemi biseduar edhe për furnizimin me miell dhe furnizimin me bukë për qytetarët tanë të Ferizajt, dhe ishte konkludimi i përgjithshëm se pavarësisht me panikut, respektive pavarësisht shfaqjes së një mungese të caktuar të miellit në momentin të cilin ne po flasim, por në ditët në vijim dhe javën e vijim do të ketë siguri dhe do të ketë mjaftueshëm prodhim të bukës dhe qytetarët nuk duhet të ndjehen të pasigurt se përket çështjes së furnizimit me bukë dhe me artikuj të tjerë ushqimor. Madje unë duhet të falenderoj gjithë këtë komunitet të bizneseve, qoftë megamarketeve, qoftë biznesmenët paraprak, qoftë edhe furtarët dhe bukpjekësit, të cilët janë vuar në shërbim dhe të cilët janë pjesë e këtij angazhimi që kjo situatë të kalohet sa më lehtë dhe po ashtu krahas shtimit të masave të sigurisë dhe të higjienës që diskutuam me bukpjekësit, respektivisht furtarët e komunës së Ferizajt, ata po ashtu kanë shprehur gatishmërinë që për shumë familje, për qindra familje ferizajase të sigurojnë bukën falas. Pra, unë duhet falenderoj në emër të gjithë qytetarëve, në mënyrë të veçantë për të qytetarë që
si asnjëherë më parë janë në nevojë që të kenë furnizime të duhura me bukë, do të furnizohen nga bukëpjekësit tanë, nga frutarët tanë me bukë falas dhe ne nga lista që kemi në dispozicion si komunë e Ferizajt do i pajisim qytetarët, por edhe frutarët që të ketë një sinkronizim, respektivisht të ketë një koordinim sa i përket furnizimit. Këtë koordinim do e bëjmë edhe me bizneset që përmenda më herët, e po ashtu edhe me pronarët e megamarketeve dhe këto qindra familje ferizajese do të kenë pra furnizimet me bukë, do të kenë furnizimet me pakat ushqimore dhe higjienike për kohën sa do të zgjat pandemia. Pra, kemi bërë një strukturim të qartë dhe shumë të saktë dhe ditëve në vijeme do të shpërndahen gjithë të pako ushqimore dhe pako higjienike, po ashtu edhe furnizimi çdo ditor me bukë do të përcaktohen pikat e bukëpjekësve dhe familjarët me asistencë sociale të cilët do të kërkojnë pikat ku ne do i përcaktojmë në bashkëpunim me frutarët në mënyrë që ata të furnizohen me këto gjëra ushqimore. Kryetar, urojmë që të kalohet sa më lehtë kjo gjendje jo vetëm në komunën e Ferizajt e në Kosovë, por në mbar pjesët e globit aty ku po ballafaqohen me këtë virus. Unë shpresoj dhe besoj se me këtë mobilizim, me këtë unitet, me këtë solidaritet të gjithë bashkëqytetarëve, me njerëzit që janë pjesa frontale e këtij angazhimi, me mjekët, infermierët, teknikët, me pjesën që përmena një të veçantë të angazhimit në këtë kohë të frutarëve, bukëpjekësve, të farmacive, të megamarketeve, po mbi gjitha me disiplinën dhe respektimin e qytetarëve për masat të cilat në vimësi jemi duke i përmendur se duhet të respektuar, unë po besoj që do t'ja dalim, do t'a mundim virus COVID-19 dhe që realisht të kemi sa më pak të prekur nga komuna e Ferizajt, po jo vetëm nga komuna e Ferizajt, po nga gjithë Kosova dhe madje edhe uroj që sa më shpejt të kalohet edhe në gjithë kontinentin edhe gjithë globin në mënyrë që gjithçka t'i kthehet realitetit dhe normalitetit që e kishin deri dje. Unë jam shumë i bindur që duke respektuar dhe duke riapeluar edhe një herë që qytetarët e ne, bashkëqytetarët e tanë të komunës së Ferizajt të respektojnë masat, të respektojnë udhëzimet, të përmbahen atyre, sa më pak të jenë pjesë e frekuentimit në qytet përveç obligimeve dhe detyrimeve të domosdoshme, po në mënyrë të veçantë duke respektuar sidomos ato që janë udhëzimet e mjekëve në aspektin higjenik dhe qëndrimit në shtëpi. Ne do të bëjmë gjithë atë që është mundur në mundësitë, kapacitetet tona ligjore, njerëzore dhe institucionale që secilin qytetar ta kemi afër me aspektin që të asaj që atij i duhet. Pra kemi marrë masa, por edhe në ditët në vijim, në ditët në vazhdim, do të vazhdojmë të kemi masa të tilla konkrete që do jemi sa më afër qytetarëve në mënyrë që sa më lehtë të kalohet situata e cila nuk paraqitet shpesh, pra paraqitet në dekada caktore, ja që patëm fatin që paraqitet në vitin 2020 dhe unë po besoj se do ta kalojmë me sukses. Ju faleminderit për mundësinë që komunikoj me qytetarët e Ferizajt. Faleminderit, kryetar. Ishim në linjë me kryetarin e Ferizajt Agim Aliu, i cili na njoftoi për gjendjen aktuale në komunën e Ferizajt, si dhe për hapat që po ndërmerr komuna e Ferizajt për të tejkaluar sa më lehtë këtë gjendje. Shikues të nderuar, ne do të ju mbajmë të informuar për çdo ndryshim derisa ndodhemi në këtë gjendje për shkak të virusit COVID-19 i njohur si koronavirus. Mirupafshim.